tande, do ata e shqipën në drupër e cila lidhet me temperamentin e njerëzve. Këtu bëhet fjalë për skema të paramenduara që të vijë njeriu natën dhe të vendos tritol në derë, ku duke ecur rrugës, ti e në rrugën tënde, të vi dhe të provokoj dhe të thotë ktheu mbrapa. Kurse, në qoftë se kemi një situatë ku njerëzit balafaqojnë me njëri tjetrin, debatojnë me njëri tjetrin, duke patur parasysh temperamentin e shqiptarëve, mund të ndodhë që incidenti degeneron, ose si thuash, konfrontimi degeneron. Kjo është situatë komplet tjetër. Dhe duhet bëjmë dallim ndërmjet atyre të paramenduara me ato që janë të rastishme. Ju socialistët e ndjeni vetëm përgjegjës për situatën? Sigurisht, çdo faktor ka rolin e vetë. Por, përgjegjës është ai që ndodhet në kryet shtetit. Është fatkeqësi në Shqipëri që opozita përpiqet të realizoj standarde dhe të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe ku ne bëjmë luftën e macës me miun, pasi në Shqipëri ende nuk janë siguruar zgjedhjet lira. Dhe pikërisht, mungesa e zgjedhjeve të lira bën që temperatura politike të rritet, sepse ndërsa Partia Socialiste ka provuar se kur humbet i dorëzon çelësat, e dorëzon vendin, ekonominë e vendit, institucionet. E ka bërë nëna ato. I dorëzon në rregull, po, ishte kryetari i Partisë Socialiste. Se keni vlerësuar këtë, zoti më. Absolutisht po. Se keni artikuluar. Jo, kryetari juaj jo. Ja, un po e them, edhe kryetari Rama e ka artikuluar që Partia Socialiste ditë të dorëzoj pushtetin. Se si azili ngoj zotit nëna, po thoni Partia Socialiste. Në formë të kulturuar. Ky problem që po shtroni ju tash s'ka të bëj fare me atë që po diskutojmë. Ne po diskutojmë modelin kryetarit. Më fal një minutë. Ne po diskutojmë, ai është institucion. Partia Socialiste është një institucion. Dhe në 2005-ën i dorëzoi çelësat Berishës dhe i tha, urdhëro merë, drejtoj këtë vend. Ja dorëzoi Fatos Nano, se ti ishe një tjetër, nuk e di se ç'po ndodh. Po nuk ishte vetëm Fatos Nano, ai ishte institucion. Dhe ju shikoni atëherë, për analogji, ju duhet bëni komentin, siç bëni komentin për Fatos Nanon, bëni komentin për Partinë Demokratike dhe Sali Berishën. Çka ka ndodhur? E ka lënë zoti Berisha. Po e la në 2007. Në 97. Në 97. E mbani mend si e la? Të djegur? Jo, Meksi ka bërë dorëzim. Po nuk ishte Meksi. Kryetari i mirë, po nuk ishte tash kryeministri. Ne s'po themi për ju e dini që kryetar kryeministër i Shqipërisë në atë kohë ishte Sali Berisha, ashtu siç është sot, që pothuajse është në krye të çdo institucioni shtetëror dhe mund të ketë ngelur vetëm Shërbimi Informativ dhe Partia Socialiste ku ai nuk komandon. Në fakt, Zot Berisha akuzon disa institucione që nuk e komandon. Po në fakt, s'mund të themi presidentin e Republikës, s'mund të themi... Po ju shikoni çfarë po ndonë në Shqipëri në lidhje me drejtsinë, me prokurorinë, praktikisht ngjarje skandaloze të cilat ende nuk janë zbardhur. Me të drejtën e ligjit dhe të Zotit, ju kërkoni zgjedhje të sakta, të monitoruara dhe transparente. Pyetja ime është, nëse do ishit ju në qeveri, do ishit ju në majorancë, çfarë do bëni ju t'i tregonit opozitës, që tregoni që ja zgjedhjet, modeli i zgjedhjeve që ne bëjmë? Cili do ishte ai veprim? Zgjedhjet e 2005-s kanë qenë shumë më të mira se në 2007-ën dhe në 2009-ën, pambarësisht se ç'thot faktori ndërkombëtar. Dhe zgjedhjet e 2005-s kanë qenë të balancuara. Hapi i cili demonstron qartë që zgjedhjet janë të lira është që ne t'i sigurojmë kundështarit nëse ne do jemi në opozitë çdo kërkesë për transparencë, duke filluar nga fletët e votimit, te materiali zgjedhor, te listat e votuesve. Pra, në Shqipëri opozita kërkon vetëm një element që është shumë i thjeshtë. Ju kur i keni, cili kur t'jeni në qeveri do ta bëni këtë? Padyshim. Jo, e premtoni këtë gjë? Jo, këto janë standarde të cilat jo, ka, të shikon, një minutë, mos fol për një situatë hipotetike. Një hipotetike, nëse do vinim në pushtet zoti Barë. Përpara se të flasim për situatën e sotme, kur unë kërkoj sot që zgjedhjet duhet të jenë të lira dhe transparente, që do të thotë që ajo kuti e votimit. Këtë kërkonte edhe Berisha kur ishte në opozitë. Absolutisht jo, asnjëherë. Berisha këtë kërkonte zgjedhjet të lira dhe të ndershme, të do të thonë të monitoruara edhe në 2005-ën. Po ju them një gjë. Po. Ai që manipuloi zgjedhjet
Në përmasat caktuara ka qenë po pra Berisha. Po përgjithsia e qeverisë po pas logjikës së shumë e vërtet, shumë e vërtet. Është shumë e vërtet. Dhe janë fituar shumë mandate nëpërmjet komisionit qendror të zgjedhjeve, se pikërisht ai komision nuk funksiononte siç funksionon sot komisioni qendror i zgjedhjeve. Me fjalë tjera, për të ardhur tek ajo që thoni ju, nëse në Shqipëri kur të kryen zgjedhjet, qeveria me forcën e kartonit, nuk lejon që të hapen kutit dhe të shikohet materiali zgjedhor. Çfarë kanë parasysh këtu? Jo fletët e votimit aq, por vetëm listën e votuesve. Në 2009 në Shqipëri janë kryer manipulime nëpërmjet votimit në emër të emigrantëve, të cilët nuk kanë anë në Shqipëri. E njëjta skem po kërkohet që zbatohet sot. Por ne opozita po bën pjesën e vet. Ndonëse Sali Berisha nuk është i gatshëm sot që nesër, kur të bëjnë zgjedhjet, të përfundojnë zgjedhjet, t'i tregoj popullit, urdhëroni listën e votuesve të shqiptarve që kanë ardhur dhe kanë votuar në qendrat përkatëse të votimit. Ka një alarmim të jashtëzakonshëm të emigrantëve, të cilët na çojnë mesazhe pa fund, në lidhje me atë që janë të shqetësuar se mos dikush tjetër në emër tyre vjen dhe voton. Ne kemi evidenca të qarta të cilat do i bëjmë prezente se po tentohet në këtë drejtim për të manipuluar nëpërmjet kartave falco dhe për të votuar në emër të emigrantëve. Çdo qendër votimi do të jetë informuar në lidhje me emigrantët dhe ata që do të vinë dhe do të votojnë në emër të emigrantëve, të cilët nuk kanë ardhur në Shqipëri, ato do të kapen flagrancë dhe do të kapen dhe do çojnë prokurori. Për këtë do të mbajnë përgjegjësi, jo vetëm ata si persona, por dhe ata që i kanë nxitur këta njerëz për të ardhur dhe për të votuar në qendër. Ne kemi evidenca shumë të qarta për çdo qendër votimi lidhur me numrin e emigrantëve dhe emigrantët që do vinë dhe s'do vinë. Do të thonë zoti Barre, nëse ju do jeni nesër në pushtet, ju do ta bëni publik listën. Absolutisht, kjo është minimalja. Nuk ka demokraci në botë që quhet demokraci reale që nuk shfaq këtë predispozicion për të bërë transparente listën e njerëzve që kanë votuar. Ky është minimumi, jo vetëm kaq, por ne do t'i japim Sali Berishës edhe kutinë e votimit me fletët e votimit që të numëroj edhe ato fletë, ndryshe nga mbani mend të premtim, ëh, se mos deni pasaj edhe ju. Absolutisht, jo, nuk ndo. Shiko. Ishte shaka zoti. Në 8 vjet, me gjithë problemet që ka patur Partia Socialiste, në 8 vjet ka demonstruar qartë që është shumë liberale, që nuk krijon këtë klimë dhune në administratën e shtetit. Është shumë liberale në fakt. Absolutisht. Është shumë liberale po. Dhe ka për të qenë kur vim ne në pushtet shumë liberale dhe me shumë standarde. Zoti Barre, ju jeni dhe kryetari i degës për Tiranë, për qytetin e Tiranës, sepse ka dy ndarje dhe ajo jashtë qytetit. Si ju duket si kryetari i degës Tiranës, zoti Rama që është dhe kandidat për kryetar bashkie, e përmbush gjithë ato që duhet bënte për fushat, duke qenë se ai është edhe kryetari i Partisë Socialiste dhe i duhet të shkojë dhe në Saranë, dhe në Tropoj, dhe në Kukës, dhe në Vlorë, ëh, pra në gjithë Shqipërinë. Fakti tregon që e përmbush dhe unë do të thosha që sikurse tha dhe ambasadori amerikan që tek Rama shikon një energji të jashtëzakonshme dhe që një kapacitet. Ambasadori amerikan ka thënë gjëra të tjera, si keni pranuar, për shembull, Berisha është burrë shteti. Sigurisht, do me thënë, kjo është optika e ambasadorit, është politikan i zoti, ka thënë. Jo, dhe në shtetë. Në të paktën në diskutimin e fundit, edhe për Ramën, ambasadori para ardhës ka thënë që është burë shteti, besoj ju kujtohet. Kështu që, me gjitha të ne letë shikojmë dhe vlerësojmë njerëzit në lidhje me profilin që i ofrojnë opinionit publik dhe shqiptarve. Rama është në gjendje që ta përmbush këtë dhe praktikisht ai ka qenë shumë i dukshëm, jo vetëm Tiranë, biles më intensivisht se sa vetë Lulzim Basha në Tiranë, që merret vetëm me Tiranën, dhe ndërkaq ka plotësuar dhe atë detyrim si kryetari i Partisë Socialiste, që tregon qartë për energjinë dhe kapacitetin e jashtëzakonshëm që ka ky njeri. Zoti Barre, ne jemi banorë të kryeqytetit dhe e dim atë revolucion që bëri zoti Rama, dhe nuk mund ta mohoj kush, ëh, dhe kundështarët më të egër të tij ja kanë pranuar që ai atë jo, që bëri. Berisha s'e ka pranuar. Po e ka pranuar në një fond tjetër atë që bëri Rama në jo Basha në një far e ka pranuar ato vlerat që ka pasur Rama sidomos mandatin e parë, duhet thënë për hir të vërtetës.
Unë do të bëjmë pyetje direkte si banori i Tiranës, jo si kryetari i Partisë Socialiste. Kur shikon atë trotuarin e ndarë me atë vizën mes, këtej bicikleta dhe këtej këmësori, unë për vete qesh. Trotuar... Dhe, them, dhe si ka mundësi që... Trotuar të ndarë me vizë nuk ka. Trotuar. Jo, ka rrugë të ndarë. Jo, nuk ka. Po ka pa fund në Tiranë. Më vjen keq si që nuk i trotuari... Ke... Trotuari... Nuk është trotuar ai. Ai është trotuar. Unë do të thënë e di trotuar. Po, ku në çfarë? Afër qendrës, në krah të lanës. Në rrugë, rruga është ndarë. Jo, rrugë, jo, në trotuar. Ne kemi bërë edhe kronika. E kemi transmetuar jo vetëm Ora News, por edhe televizionet të tjera. Një vizë në mes dhe shenjat konvencionale, gjysma e trotuarit kalon bicikleta dhe gjysma këmbësori. Mua personalisht jo më vjen për të qeshur, po them si ka mundësi Rama që i hapi syt gjithë këtij krye qyteti? Kjo gjë është dhe në Holland. Është ndryshe në Holland? Jo, jo, është. Është ndryshe në Holland zoti bare. Unë s'kam parë. Po jo në trotuar. Është këti tash, do të për kë bën fjalë për cilën pjesë? Jo, kjo është publike, është e njohur. Megjithatë unë do thosha që edhe në Holland gjen nuk është në trotuar. Gjen është rrugë dhe çantë. Tani ju që jeni njerëj që e keni parë botën. Biles do thosha. Ajo është i pjesë ngritur, po jo trotuar. Dhe trotuari është tjetër, dhe duhet t'ia shpjegojmë njerëzve. Biles do thosha që ka dhe nga shoqatat ambientaliste, të cilat praktikisht një pjesë e tyre kanë qenë dhe situash për kraset politikës Partisë Demokratike, kanë patur në sugjerimin që i kanë dërguar Ramës, pak kohë më parë, pikërisht këtë ide të kenë në trotuar, veçanërisht në pjesën e lanës, të ketë një pjesë të vogël, të ngushtë, për të kaluar bicikletë. Tani, atë që thoni në Holland, se tani jeni njëri që keni shtitur tërë botën dhe... Jo, jo, s'kam shtitur tërë botën, por e di ku keni qënë. Kam patur, ajo që është rëndësishme... Ajo është pjesë ngritur, po jo trotuar. Ajo që është rëndësishme është më ngritur se sa rruga. Njeriu të respektoj regullat e vendosura nga bashkia apo nga pushteti qendror për ti respektuar ato në mënyrë që të ndihmojnë qarkullimin e tjerë. Por unë do thosha, çdo lloj kalimi, qoftë në trotuar, kur trotuari është shumë i gjerë, veçanërisht ne kemi trotuare mjaft të gjëra, fare mirë mund të kalojnë edhe bicikletat. E shikojnë gjë shumë të arsyeshme. Me thënë drejtë. Aq më tepër kur ka pakujdesira kaq të mëdha në transport, në ngarje makinash, do e quajë një garanci edhe për jetën e atyre që ngasin bicikletën. Okay. Zoti Bare, pse edhe